sonte në ndrimin e natës. Bashkë në zhurmë të zbulojmë detajet e koncertit në Prishtinë. Ideja e jonë, mendimi jonë u gonë që veç është një medium ku mujmë ma letë me i shprejë mendime tona. Është ditë lirisë në një farë në kangën, kështërim një kanape, në djelët një farë lirie idealizume, por është ideja për lirinë. Kishim ndryshu në aspektin e elementit se në atë kohën na kena fut idiomat që është ta me gjenit të ndryshme në muzikën tonë. Fillim kena qenë shumë alternativ, deri sa kena gjetë kangë tona. Me qka do rikthejen dhe apo imban entuziasmi? Këtë mbrëmje në Klan Kosova në ora 22, e gjurëmët në kryet qytetë.